Në 24 orët e fundit në laboratorin e mikrobiologjis molekulare në IKSHPK me metodën rëtë PCR, janë testuar gjësej 388 mostra të nga SHSKUK dhe gjurmimi kontakteve të rasteve në të prej të cileve rezultojnë 205 raste pozitive. Numëri total i rasteve pozitive është 4512 raste nga 27.304 persona të dyshim në virusin SARS-CoV-2, me gjese 97 rastet e vdekjes të cilët kanë pasur së mundjet e tjera shëqëruse. Në 24 orët e fundit janë shëruar gjërdit e një pacient, dërisa numri për gjithë shëmi të shëruarve dëri me sot e gjësej 2156 raste, kurse numri rasteve aktive është 2259. Rastet pozitive janë nga Komuna Prishtinë, 87 raste, Komuna Ferizaj 25 raste, Komuna Prizren 16 raste, Komuna Fush Kosov 14 raste, Komuna Podujev 13 raste, Komuna Mitrovic 9 raste, Komuna Pej 5 raste, Komuna Vushtri, 5 raste, Komuna Obilic, 4 raste, Komuna Shtime, 4 raste, Komuna Dragash, 3 raste, Komuna Lipjan, 3 raste, Komuna Rahoves, 3 raste, Komuna Drenas, 2 raste, Komuna Istog, 2 raste, Komuna Gjakov, 2 raste, Komuna Kaçanik, 2 raste, Komuna Skenderaj, 2 raste, dhe me nga një rast, Komunat Klin, Malishev, Mitrovice, Vërjo dhe Suharek.